prezant USA i dega skocese të BBC-s Nick Sheridan u nda nga jeta papritur në moshën 32 vjeçare. Lajmi i shokoi të gjithë, ndërsa kryeministri Hamza Yousaf i bëri homazh Sheridan sot në parlament duke quajtur gazetar e autor shumë i talentuar. Edhe ish kryeministria shpreu keqardhjen për fytyrën e njohur televizive që të gjithë kujtonin si një djalë i dashur. Gazetari i njohur dhe autor me origjinë nga Irlanda kishte humbur ndjenjat teksa vraponte, than miqtë e tij. Kjo raportohet se i kishte ndodhur dhe një herë tjetër para dy javëve, teksa kishte kaluar një aneurizëm në tru ose bllokim venash, shkruan Daily Mail. BBC Scotland njoftoi vdekjen e tij duke thënë se Sheridan kishte vdekur nga një sëmundje e shkurtër pa dhënë detaje të tjera.